As njerëzit nuk i lejojnë që të futen brenda, ku ta shesim mallin e tash ne mallin e kemi këtu, ja, ka mbuluar me plastik. Po të kanë lajmëruar ti që duhet të heqësh Unë kur erdha, para. Kur erdha jo, jam nga fshati, kur erdha sot më thanë që ka ardhur policia, nuk e dija. Kam ardhur nga fshati, kam marrë mallin tim. Po do shes. S'kam ku shes. Jo sot, po kemi sa kohë që vinë polica, vi polica. Do i, po ne kemi mall që kemi, një muaj kemi marrë mall. Malli nuk shitet brenda ditë. Sot e kanë rrethuar, siç e shikon ti. Nuk i lënë. Ne mallin si ke marrë sot? Malli kemi një muaj e ca që kemi marrë. Se malli nuk shitet brenda ditë, se kupton në çfarë bëhet këtu. Brenda ditë. Ka dalë urdhri që duhet dilni sot. More, këta kanë harru po me shumë me fjalë goje që ore, do ikni këta. Ore, kush ta bën do bëhet tregu. Do jo më ashtu jo. Kush ta bën që do bëhet ky treg? Po si do bëhet tregu? Nga kjo datë, deri këtë datë. E kupton çfarë bëhet tu? Po, ju kam thënë që duhet shkoni në moment. Ah, Asnjë po, vend. Asnjë vend. Ku do Vetëm vjen? ik, Ne me atë qinjo valla, ku do vemi? ej, vetëm ik, si thonë Ramës, Rama ik. Që po na thonë neve këta, ik, ku do vemi ti? Ku do shkojmë ne? Ik, po ku do vemi? Kemi mallin të atë brenda. Pare. Ne kemi mall aty. Ne nuk po themi Rama ik, ose ti themi asaj, Brunata ik, që këtu se s'ashu. Ta katrojmë. Ajo po kryetare e bashkisë, të bëj tregu këtu pasandaj dhe se ne kemi të tërë mallin aty të pak. Tu vi turp tu vi. Sot nuk lejohet futet asnjë qytetar në treg. Na kanë marrë me zorën, me zorën. Me zorën na marrë. Rri polica tu si gjendar këtu. E, Ne po na prishet malli ka rri këtu. musi xhandar, musi xhandar. Po vrasë polica tu ne. E, E, ore, çfarë? Ti ke polica ti tu, mos të gjele, s'ka polici. Shumë e padrejtë. ne nuk lëvizim, nuk lëvizim këtu. Ja, po vajza me u plak. Ore, normal. Ne ka vate që pa u kuptuar. Ore, ne kemi mall, kemi marrë brenda, ka një muaj kam marrë mallin. Mall nuk shitet brenda ditë, kuptove prapë historinë. Ore, ku ta çojmë? Ne s'vim ditë për ditë e shumicat, ma Ore, ajo kryetare e bashkisë, të vej në fjet hap syt atje, çka ka bërë fjeri? Të vi të bëj tek këtu afër ku punojmë neve. Ajo thot shkon në naftë. Po jo të rri atje në karike, në koltuk atje se i fshot koltuk. Shkon në naftë, thot, ose shkon Ne atje. kemi zgjedhur, s'e ka zgjedhur ai vetë, ne kemi zgjedhur ne, po. Dhe fikim sot ta hedhin ta hedhin në ushqire, është shumë e padrejtë. Është shumë e padrejtë. Është partia sa vet gjithit ajo. Ajo ka të bëjë sa vet gjithit. Duam zgjidhje. E thuaj këtë se po se Na ka rrethuar me policinë, nuk jemi të dënuar neve. Ne jemi të Vjen dënuar. polica të kam të gjyna. Shiko si po rri. Na stresi që në kam të natë pa gjumë. Po çufi mazur. Qeni pa gjumë gjithë natën. Tërë natën jemi me stres pa parë. Çfarë se ushke. Ne na na shi mosh, hapet kurbeti, unë vetëm kurbet. Ku do të bjesh dyqana? Çfarë do bësh në rast se ka një Po çfarë do bëja do ku do rezistoj? Do vdes më këtu. Ku do të çoj mallin? Po ma Nuk, vdes. nuk do largohesh sot. Sot e, po s'ka as mot këtu. Çdo punë nuk ka bërë botën. Ka qenë kurbet. Punët e tregut bën bazit e natën. Ka punuar dhe andeja. Jo kështu. Ora ço ta bënë na sot. Kjo do bëhet treg këtu. A do të s'ka bërë tabela aty? Tabela që Çfarë do bënë? Asaj që e bën pyetje atje në bashki asaj që çfarë do bëhet, do bëhet treg apo do bësh pallate? Nuk dha përgjigje. Dha përgjigje. Nuk tha as treg, as pallate. Tabela aty do bëhet ky treg shumë me I tha ai për të. Çfarë do bësh ai? Do Do bësh bësh muaj ka paguar. treg I ke apo pallate? paguar taksat. Ja ku i kam të rregullat këtu. Ja ku i kam të rregullat Të këtu. gjitha kemi taksën e paguam Të muajin. gjithë. Dhe pse ke paguar taksat sot do I thash atyre, i thash e, ne kemi urdhër. Po çfarë urdhri more? Ja, Çfarë ne taksat e jemi vetë? Shiko që ka çfarë është bërë sot me deri sa katën atyre. Nga vetë streset e atyre të mbaruarve. Ka të rast. Dresi, ku ka aty u bëra copa. U bravo. Po do të thonë, ja. Po. Ta ka vënë. Unë haqi, normal. Unë haqi e kja. Ka të rashë. Normal. Dresi, ku ka aty u bëra copa. U bravo. Po do të thonë, ja. Po. Ta ka vënë. Unë haqi, normal. Unë haqi e kja. Ka të rashë. Normal. Dresi, ku ka aty u bëra copa. U bravo. Po do të thonë, ja. Po. Ta ka vënë. Unë haqi, normal. Unë haqi e kja.